Ilir Paço tregon si top channel e pezulloi nga puna për një muaj vetëm për këtë arsye. Gazetari dhe moderatori ikonik e edicionit e lajmeve në Top Channel, Ilir Paço, ka qenë i ftuar së fundmi në ftesë në Pesë, ku ka folur për pasionin e tij për artin dhe rrugtimin në fushën e medias. 18 vite në Top Channel, duke ruajtur peshën e edicionit qendror të informacionit, Paço e emocionuar, teksa kthehet mbrapa në kohë, ka folur ndër të tjera për një ngjarje jo të zakonshme që i ka ndodhur gjatë kësaj periudhe të gjatë kohe në televizionin Top Channel. Ka ndodhur vjet, kur unë nuk e dija që kisha edicionin e orës 12 të drekës, tani e kujtoj me të qeshura, por në atë kohë ka qenë momente shumë të sikletshme. Nuk e dija që isha në atë orar, pasi gjithmonë kam qenë në ora 19:30 dhe truri im ishte stakuar që në atë orar kam lajmet sepse të shëndërohet në një rutinë. Ka ndodhur vjet me 26 gusht dhe kisha orarin e drekës e ditës së diel që nuk e kam patur kurr. Isha në shtëpi ku më merr regjizori në telefon dhe më thot: "Hajde në studio." Unë gjendesha në shtëpi dhe ora ishte 11:15. Si përfundim bërrita, por isha 15 minuta me vonesë, një gjë rrallë që nuk ishte ndodhur ndonjëherë, por është njerëzore. Gazetari një orë ka treguar se si ndëshkim ka ndenjë një muj pa punë duke u pezulluar.